Presidenti i Republikës Ilir Meta vettingun në politike konsideron të domosdoshëm dhe kërkon që të gjendet mënyra për ta realizuar. E gjithë kjo sipas kreut të shtetit bëhet për të larguar politikën nga krimi. Reforma ndërgjegjësisë duhet bërë seriozisht, kushtetutat duhet të respektuar seriozisht, edhe vettingu është i domosdoshëm dhe duhet gjetur mënyra për realizimin e tij në mënyrë që të kemi ndarë qartë politikës nga krimi dhe aktivitetet kriminale. I pyetur nga gazetarët në lidhje me dëbimin ambasadorit iranian, ai u shpreh në mbështetje të plotë me reagimin e ministrisë së jashtme shqiptare. Për këtë çështje, jam tërsisht aprovues ndaj reagimit të ministrisë së punëve të jashtme. Meta foli edhe për protestat e studentëve. Sipas tij, kërkesat e tyre duhet të plotësohen pasi janë legjitime. Të rinjt duhet u kthehen sa më shpejt auditoreve, tha presidenti Meta.